Një tjetër aksident është regjistruar në qytetin e Fierit këtë herë në qendër të tij. Një automjet tip Golf e një motor që shërbente për shpërndarjen e picave janë përplasur me njëri tjetrin në kryqëzimin në qendër të qytetit. I lënduar ka mbetur drejtuesi i motorit i cili është shoqëruar për në spitalin e Fierit. Përplasja ka ndodhur në një orë ku kjo rrugë, qarkullimi në të cilën orientohet nëpërmjet semaforëve, ka lëvizje të konsiderueshme mjetesh dhe këmbësorësh. Në njoftimin e policisë së Fierit thuhet se rreth orës 12:25 në kryqëzimin në qendër të qytetit, automjeti tip Golf në pronësi të shtetasit me iniciale AK është përplasur me një motomjet pizzerie që drejtohej nga shtetasi MS 29 vjeç, i cili ndodhet në spitalin e Fierit nën kujdesin e mjekëve. Drejtuesi i automjetit pas aksidentit është larguar nga vendngjarja. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të saj. Ky është aksidenti i dytë brenda pak kohëve në Fier, ndërsa fatmirësisht nuk janë shkaktuar viktima.